Një ditë tjetër e Mobindje Civile, do vijojmë një, do na kenë përballë sepse këto është rradha jonë. Më shpesh do të jetë, pra, do të bëhet fjalë për një aksion opozitar Mobindje Civile i cili intensifikohet tashmë zonja Vokshi, sepse një pjesë e atyre zërave, nuk po them atyre që janë pjesë e propagandës, por atyre që deri në këto momente të paktën bëjnë një lloj analize më të ekuilibruar mediatikisht them ose publikisht, ndalen për shembull dhe deklarojnë që është pak larg nga 7 tetori tek protesta e radhës, tek aksioni i radhës mosbindja e radhës civile tashmë tek parlamenti, pra ndryshon tashmë kjo strategji, intensifikohet, e është një domosdoshmëri pas tyre pamjeve të sotme që diçka të ndryshoi në këtë mënyrë reagimi. Arme, sot ju e keni parë, neve nuk kemi, kemi qenë në protestë të vazhdueshme në mosbindje civile dhe kemi njoftuar vijimin e mosbindje civile jo vetëm brenda territorit Republikës së Shqipërisë, por mosbindje civile apo protest edhe jashtë territorit Republikës për të sensibilizuar Parlamentin Evropian për atë çka ndodh, në Shqipëri, për arrestime politike, për korrupsionin Maramëndës, për bërjen palë të qeverisë me krimin për bugosjet politike e kështu me radhë. Sot ishkan qënë dy protesta, ka qënë njëra dhe parlamenti, ka qënë njëra dhe bashkia, dhe në një moment të caktuar të dyja protestat u bashkuan. Jo vetëm ka ishkan, po zhbokuar edhe rruga e Unazat e rruga e Elbasanit, për pëthuaj se gjysëmore e një orë, pra ka vijuar dhe do vijojmë me një herë mbas protestës, me një herë mbas mosbindjes, aksionit të radhës të mosbindjes civile, neve jemi mbledhur në një mbledhje urgjente, gjithë grupit parlamentar i Partisë Demokratike, në një mbledhje urgjente në selinë e Partisë Demokratike për të diskutuar kush është hapi radhës. Nuk do lëm kohë që të marrim frymë, do jemi aty përballë. Nuk na trëmbim dot, nuk na trëmb dot. As garda me dhunën e saj, as qindra, as mira po të na bëm për para, aty do na ken. Nuk na trëm dot as pistoleta në armë, as kërë.